Në kjo trutë është më lërë të mbaroj, ti po më lërë të mbaroj se i kam këtu. Ti dhe, po gënjen? Dhe i shkrua në Instagram se që kam shkruar dhe ty dikur. Mm-hmm. Dhe i thëmë, ke diçka personale për mua? Ti më ke personuar, vajzë dashur. Të lutem, ma ta mbaroj, pas taj mund të flasësh ti se të thoni bëj gjëra që kemi komunikuar bashkë. Jo si ti. Unë kam bërë një status në Facebook kundër teje, publikisht dhe ti më ke personuar në Facebook. Sara më mbaj full herë pas here. Nëse ti do të hash, gjithë kohës mund të hash, por më lërë të flasum dhe të mbaroj. Në momentin që unë të mbaroj mendimin, sepse jo pa qëllime kam ruajtur sot, sepse jam shumë transparente, edhe ndaj ti edhe nga njerëzit që më ndjekin. Dhe ky, mbasi pun ta ato ofendime nuk e mori dot kur askuraj në thoshte po. Ke drejt, më fal, ishte një moment që unë nuncia dhe të ofendova. Po s'ke pasur të drejtë. Sepse shumë mirë, unë mund ta ankuash tek familja, gjërat sigurisht mund ta agravonin sepse mjeshkujt mund ta takoheshin edhe do të shkonin deri aty sa që mund të ndodhte diçka shumë e keqe. Po nuk e ndon më shumë